Pas qëndrimit tërditor në jugun e Shqipërisë, delegacioni Miss Globe ka nisur turin e veriut. Në Lezhë, bukuroshet vizituan subjektet që kanë mbështetur organizimin e spektaklit të 11 që do të realizohet me 8 nëntor në Pallatin e Sportit në Shkodër. Në Lamthi Business, bukuroshet u njohën me prodhimet e teknologjisë bashkëkohore italiane, tashmë prezent në të gjithë vendin me mbi 20 njësi tregtimi. Pikrisht për këtë fakt, Miss Italia ndihej si në shtëpinë e saj. Modelet të tilla të biznesit janë një treguesi qartë i progresit që ka bërë vendi ynë pas përmbysjes së sistemit që veprimtarit të tilla konsiderohen si shfaqje të huaja të botës kapitaliste. Ndërsa tjetër ishte në kompaninë Eurofish, e cila eksporton prodhimet e konservuara të detit në Europë. Dreka kaloi një tjetër perë të natyrës shqiptare në lagunën e Patokut, në bujarinë e mikpritësve dhe peizazhet e mrekullueshme të perëndimit të diellit. Gëzimin dhe kënaqësia e vajzave nga gjithë bota shpreh përmes sekuencave të improvisuara në konstruksionet mbi ujë. Pas një udhëtimi të gjatë, miset mbërritën në qytetin e Pukës, ku rrethuan me kuriozitet, respekt e dashuri nga ardhdashësit e qytetit. Në Pallatin e Kulturës u zhvillua shfaqja e dytë e Miss Talentit, ku juria përzgjodhi 10 bukuroshe që do të garojnë në natën finale në qytetin e Ulqinit.